Por sam ditë të dashëm një dhe mikesha, një serë dhe përsëri në kanalin tim. Në rrëtë parë do doja të uroja, guzuar pushimet, pushimet të mbarë të keni të gjithë, ku do që ti kaloni. Dhe do doja të flisja për një temë që është shumë e rëndësishme për mua, për sot jetë edhe për juve. Pra, mësimdhënia ose mësimi për fëmijët parashkollor. Pse e them sot shumë e rëndësishme? Është shumë e rëndësishme sepse duke i lexuar fëmijëve, duke bërë aktivitete jashtëshkollore, jo vetëm ato që bëhen në shkollë, duke i lexuar mbi të gjitha me zë të lartë, zhvillon tek fëmia dashurinë për mësimin. Dhe pse them sot është rëndësishme parashkollore, do të thonë nga mosha 0 deri 3 vjeç para të hyrë në shkollë. Sepse tani neve bëjmë themelin, pra ndërtojmë themelin për një student të mirë. Pra duke mësuar, duke lexuar, duke bërë aktivitete jashtëshkollore, si për gjuhën, si për matematikën, ndërtojmë për veten tonë, pra një themel ku të ndërtojmë një themile të shëndosha për arsimin e mëtejshëm të fëmijëve. Sepse është një gjë që tani duhet t'ja bëjmë të jo ullu aty të rish 5 minuta, 10 minuta në varsi të moshës, ullu dhe mësu aty, sepse nuk i mësohet të këshu fëmijës, po i mësohet në mënyrë tërheise, pra fan, si që themi në anglisht, tërheise, që ati ti pëlqej, që ati të thot, mami, hajde lozëm shkollash, unë këtë gjë, e them nga eksperienca ime, sepse këshu e kam ndërtuar me vajzën time, dhe ajo përshu kërë i themu, hajde jera do luajmë shkollash, edhe vjen me dëshirë të luajmë shkollash. Dhe duke qenë se kam ca materiale për të treguar, kam bërë edhe njërë tjetër, por zgjoha tani në fund të shkollës, pra tani që është sezoni i pushimeve, do jap disa sugjerime për prindrit që duan të punojnë me fëmijët e tyre në këtë kohë të pushimeve. Pra, sepse më vërtet i marrin pushimet, po e pasere duhet t'i mbajmë në t'i japim fëmijëve gjëra që ato t'i rikujtojnë që kur vi shkolla mos kenë vështirësi, mos i lëm fare bosh pas një gjë. Atëherë, do filloj me dosjen e gjuhës. Siç e dini, ne jetojmë në Greqi, prandaj janë gjuhët është në gjuhën greke. Dhe tani era është gati 3 vjeç e gjysmë dhe këtë vit do shkojnë në parashkollor. Pronipjo quhet këtu, pra jo kopës, po para kopshtit. Megjithëse këtu tani janë bërë bashk, nuk ka kopës dhe para kopësht. Dhe prandaj janë në gjuhën greke, por doja ta sqaroja këtë gjë. Atëherë, kjo e para, mos të zgjatem shumë tani, të kaloj tek aktivitetet. Është për shumë, janë këta ngërmat e mëdhaja, kam ca gërma të vogla, jam i që i pas kam këtu, kjo është gërma vogël, po që ka njësoj, ja, kjo është gërma vogël, dhe kjo është e madhja, kjo këtu është e madhja, dhe i themu, qërë është kjo? Dhe se në fillim, për ata të këtu, në familë njëtë, duhet të mësoj gërmat e mëdhaja njërë, pasaj gërmat e vogla. Ku është, qërë është gërma, është kjo vë, ku shkon kjo? Kjo shkon të këtu. Pra, vë e madhe, vë e vogël, dhe vë fëmija këtu, dhe me gjithë të tjera. Këta kemi parë dhe njërë tjetër që ti përshtati, për shumë, në, që ti përshtati. Pasa këtu kemi të madhen dhe të voglën, edhe kemi këtu koshin, këto gërma, gërma pra që janë me magnet në mbrapa, i kam gjetur tek Xhambo, sepse i bura kastile këtë video, sepse e di që është zakë për Xhambo dhe në Shqipëri, dhe besoj se do ketë edhe me gërma Shqipe. Në regull, ja, dhe ajo e kërkom këtu, ku është kjo? Dhe, ku da vëjmë dhën? Dhën da vëjmë këtu, po ku kujdes, da vëjmë vetëm të ma, jo të e vogla, sepse nuk e di, nuk kam parë gëma të vogla, po besoj se do ketë dhe në kërkom. Pra e bëm këshu, që i merë këtu nga koshi, dhe i vëm të letra këtu të fotokopja. Ky është ky tabel. E pse është ky, domethënë pse shikoni nëse e pati që në tre lloj modele, modele që të gjente gërmat, që të ngjiste vetë ajo, dhe modeli tjetër është që ti marrë nga koshi dhe ti vëj këtu. Pra ka tre lloj modele se si të mund të mbaj mend gërmat. Pastaj këtu kemi ngjyrat, e kam bërë me zemra dhe i gjem ngjyrat. Këtu ishin para, nuk ishin të gjitha, domethënë dhe i bëra një tjetër. Kur të këtu se kam thënë një, në fakt këtu nuk dallohet mirë, po do mundam ta shpjegoj. Këtu Daniela merr e madhe, ku ta lidhë ta edhe me le e vogël. Pra i kam për të ngatruar nga kjo ana që ti di, sepse kështu i fikson edhe më mirë, domethënë nuk i bën se i bën vetëm se i mban mend kjo dhe duhet kështu, po i mendon pra se ku boj, se ku duhet shkoj. Pastaj këtu kemi për shembull, ja këtu kemi thëm, për shumë kemi gërmat e vogla dhe këtu kam bërë 4 opcione. Për shumë, kjo thoja, ku do shkoj kjo thoja?
është kjo, thë, është kjo, është kjo, apo kjo, pra, si që shikonu, unë i kam bërë të për afërta, thëja është kjo, pra dhe do qarkoj këtë. Është kjo, po, në që fëtë da bërë në Shqip, në që fëtë da bërë në Shqip, në që fëtë da bërë në gjonë Shqipë, duhet i bërë një gëmate për afërta, që fëmija të di që është kjo, dhe nuk është kjo tjetra. Në regullë, kjo është aktiviteti tjetër, dhe kjo këtu kam bërë edhe si të njofi dhe hartën e botës, bëmë kontinentet. Du t'i ditë më në parë, se të mbaroj parë shkollë. Kjo është aktivitet për ato që mbarojnë në kopshim, po pse mos t'i ditë më përpara, nuk ka ndonjë problem. T'i di se ku janë të vendosura kontinentet e botës. Kjo ishte për sa i përket dosja parë aktivitetit. Pasaj kemi edhe këtë kam bler tek, jo, nuk e kam bler të dhamë, kam bler të një librari tjetër. Pra ta gërma se si mund t'i shënojmë. Pra të jep ndihmë ai rrë, të jep ndihmë tu të shkruaj fëmijët të marrin dhe të vogël. Është shumë mirë, ka lapsin e vet, i shkruan dhe i bën me lapsin e vet, edhe i pëlqen shumë ky libri, dhe si se shikoni është material i mirë. Pra një aktivitet tjetër ku mund të mësoj dorëm, dhe shuan edhe mund t'i bëj prapë, edhe nuk mund ta edhe shpoti, më thonë, ose ke për gjithmonë. Kurse një tjetër është kjo që kam bërë unë, tani ja kam bërë kështu për shumë, a e madhe e vogël, çka kemi ma, a vgo, veza, domethënë. Edhe këtu kam bërë disa fjalë që fillojnë me gërmën a. Kurse këtu kam bërë vetëm gërmat edhe duhet të rrethoj kush a e vogël, a e vogël, a e madhe. Dhe kurse këtu është për të mësuar dorën, a e madhe e vogël, dhe këtu i këtë fundit është a e madhe e vogël, pa të mësuar dorën. Unë kam arritur të bëj shumë këtu, deri te gja kam arritur, por është aktivitet shumë i mirë, sepse shikon si fillon gërma, kush janë disa fjalë që mund të gjej ajo, gërmat e vogla, pra kur janë shumë gërma, ku si ti dalloj, këto gjërat e tjera. Pastaj, kjo është shkrimi, thot, hapat e para drejt shkrimit, është për një moshë pak më të madhe, jo për moshën e erë, sepse janë të kufizuara dhe nuk kam mësuar akoma të shkruaj kështu në rregull këtu brenda tjetër kufizuar. Po e mora që ta kemi për më vonë. Tjetër, mësojmë edhe ju një gjë që ti do ta sugjeroj përveç leximit të librave, kjo leximi librave do të ndalem një, duhet të jetë i përditshëm pothuajse. Po pak të një libër për ditë duhet ja lexoni me zë të lartë fëmijë, nga mosha 0 deri 3 vjeç. Por duhet të jetë gati i përditshëm, po them, të them gati pothuajse sepse jo gjithmonë kanë kohë prindri. Këtu për shembull është një aktivitet që të gjej pjesët e trupit. Këto gjëra që i shikoni në greqisht, jo, besoj se do mund të gjeni edhe të xhambo në Shqipëri, në Shqip do të thotë. Besoj, jam inshallah e gjeni. Tani kalojmë te dotat e matematikës. Këtu janë format, të kemi thënë, numrat nga 1 deri në 10, që të ngjisi. Format, pastaj kam duke ushtuar, duke mësuar numrat e kam bërë nga 11 deri në 25, se kush e ka parë videon tjetër ka parë që kemi këto numra. Pastaj si të numërojmë 10, 10, 30, 40, 50, si të numërojmë. Kurse këtu është 1 2, kush vjen pas dyshit? Po pas treshit edhe i vën këtu dhe i thot ose i shënon. Kurse këtu është aktiviteti pastaj përket me numrave, për shembull, numri 1, unë thon përdor këto lekë të vogla. 1 numri 2, 1 dhe 2. Më hoqë të di të numëroj. Ose të këtë tjetëri, i thamon, që numër është kë arushi? Arushi është numër 1, sa lek do vetëm 1. Po kjo arushi tjetër, kjo arushi tjetër është 2, sa ta bëjmë 1 dhe 2? Dhe fillon të numëroj fëmija, di të numëroj. Kurse këtu aktiviteti tjetër është, do të thonë, kam shkuar numër 1 këtu, do ta gjetë ky rrjeshtë këtu. Kujdesni sepse në fëmijë duke parë këtu shkon edhe këtu. Do t'i themi do përqendrohesh vetëm te ky rrjeshtë këtu për të përqendruar, domethënë. Kurse këtë tjetër, edhe këtë aktivitet e ka shumë qefera, domethënë ishte e qumto të treja, edhe i martë dora, edhe i numëron. Për shumë, sa është tu një, një. Këtë do zjedhëm nga këto që hoqim, do zjedhëm këto dhe ngjisim këtu. Po këtu një, dy. Do t'jemi të kujdesim se fëmijët shkojnë 1, 2, 3 dhe ikim, të njemi të kujdesim që të kur bërë. Këtë do marim këto, po këto, këto, së është numër 2 të thë. 1, 2, 3, edhe dhe numër 3. O shumë aktivitet i mirë, kjo ja sugjeroj. Kurse këtu është një tjetër, si që shikoni kam bërë të gjitha me dorë, sepse dua që fëmija ime të përparoj. Në më thonë, disa mund t'i kam të fotokopiua, por disa i kam bërë edhe vetë, me dorë, në më thonë, të gjitha, jo disa. Por që më 2, 4, 6, 8, 10, këtu, nësërëm si të numëroj me dyshe. E duke pas një figurë të bukur, dhe fëmija është më të reqë të mësoj. Në kurse këtu, edhe në këto mëngjise, kam numër nga 1 deri 15, që të mësoj nga 1, pra i heq, edhe ajo duhet i vëjmë rregull nga 1 deri 15, po kjo kam bërë një punë zë ose si tip gjarpri.
Kurse këtu edhe këtu është aktivitet, do të thonë këto aktivitetet janë mbi 3 vjeç. Në rregull. Për shembull këtu kemi një lule, kemi dhënë 1 2 3, këtu duhet të qarkojmë, do qarkojmë njëshin. Këtu kemi 1 2 2 gërma. Kë numër do qarkojmë këtu? Do qarkojmë. Pra ky është aktiviteti, mund ta merrni edhe ju nëse të dëshironi ta bëni. Ja po e fokusoj, i kam bërë të gjitha vetë, po i kam marrë në një grua angleze që i bëm për para shkollorët. Edhe këtu kush ka më shumë, domethënë pikat kuqe apo pikat jeshile, do qarkoj që pikat jeshile kanë më shumë. Edhe kështu me radhë. Për të gjetur, për të bërë dallimin kush ka më shumë dhe kush ka më pak. Kurse këtu është për të gjetur kush numërohet më i madh, njëshi apo dyshi, edhe do qarkoj. Ato do vë shenjën. Këto aktivitete nuk kemi bërë akoma sepse është akoma e vogël dhe po e futa bash a bash. Po e tregoj por ju nëse keni fëmijët në kopësht. Pra, janë të barabarta këtu, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Po, janë të barabarta. Do qarkoj po. Po, se jo. Kurse kur nuk janë të barabarta. 1, 2, 3. 1, 2. Janë të barabarta? Jo, nuk janë. Edhe qarkoj. Kjo është mësim tjetër. Gjithashtu, kam bërë dhe vetë. Kam klasifikuar këto numra. Ja shikoni si ka bërë tani këtu. Numri 4. Si e shkruajmë? E shkruajmë 4. Dhe këtu janë numrat se si mund ta bëhet, nga që jam bërë me lapis dhe du t'i bëj këtu më qartë, du t'i bëj nga sipër. Dhe këtu kem 1, 2, 3, 4, 4 lule, pra kjo është, ka që gjëra duhet të vëjmë, mund të vëjmë 5. Ka që bjekë, dhe të mëndë dhe ka që lule, kur të kërë është 5, është këshu. Pra, si shkruhet me fjalë, si ta shkruajmë prapë, dhe me objekte. Këto ishte edhe mësimi i sotëm, shpresoj të ketë përqyer shumë, sepse kisha shumë kohë që po e planifikoja këtë mësim, sepse duke lexuar, siç e din, kam mbaruar edhe për mësuesi, po për gjuhën italiane, po isha shumë më pëlqente edhe shumë mësimdhënia për parashkollorët deri në klasë 4. Dhe gjithmonë kërkoj këto gjëra, se si fëmia im të përparoj dhe këtë më shumë gjëra si që kisha unë në kohën e saj, dhe më thënë, si të përparoj më shumë. Dhe kam bërë në re që kjo sistem që kam me leximin sidomos të librave, kam bërë në re që e folura e saj është më e lartë se fëmive që shikoj unë atje të kopshi. Dhe prandaj bra këtë video që kush mama nga juve më ndjek të italishtat, të zbatoj edhe këto këshilla për sa i përket të folurës dhe të lexuarit të fëmijës dhe të aktiviteteve të parashkollore, sepse do ju ndihmoj shumë. Domethënë që këtu do jemi, domethënë që këto aktivitete që na përshtatet ose na dhe për fëmijët na kanë ndihmuar shumë. Faleminderit për vëmendjen dhe mirë dëgjofshim.